Përshëndetje miqtë të dashur të emisionit të pasdites së ditë Ameni. Po nisim edhe sot emisionin, po nisim fakt edhe gjithë javën, duke shpresuar që edhe kësaj here do t'ju kem pranë ekranit të DTV-s. Një falënderim e veçantë shkon për On Fashion KS, e cila është përkujdesur sot për veshjen time, që të gjitha modelet mund t'i gjeni përmes Instagramit, pra mund t'i procesni në mënyrë online. Ju e dini që në emisionin e pasdites shtjellojmë tema të ndryshme, të cilat në fakt i kemi edhe në rrjetet tona sociale, duke filluar nga Facebook DTV edhe nga YouTube DTV Official. Sot të flasim për një festival. Është edicioni 7 i festivalit që sapo ka mbaruar. Është mbajtur të premten që e lan pas, por për detajet të më të tjeshme rreth këtij festivalit na flet vetë drejtori i këtij festivali, zotri Skënder Taçi, pra po flasim për festivalin The Mastion Folk. Përshëndetje, mirë se ke ardhur. Përshëndetje, faleminderit për flasjen. Fillimisht urime për përfundimin e festivalit, besoj që tash je edhe pak më i qetë. Faleminderit gjithsesi po. Edhe çush ka ditë e premte të marr parasysh që ndoshta është festivali tashmë kanë filluar më mbajt në mënyrë virtuale, por ne pam përmes materialit që ka qenë fizikisht. Po na shta për rituar mas pandemisë kemi provuar me e bë në mënyrë fizike ose me prezencën e publikut dhe me artistët që patën rastin me defilu pranë festivalit The Mastion Folk. Se vetë ka qenë një risi tjetër e re, përshka këse në 6 edicionet e kalume, festivali është majtë për moshat e rritura, por si vetë kemi vendosë si staf që festivalin të këthim të kë moshat e vezla, tja u dedikojmë atyre që dhe ta trasojnë rrugën drejt kulturës. Të më thonë, këtë vit i kemi pasë për moshat më dëvegjel, po sa ka qenë e pështirë me indru grupët të e marë parasysh që gjitha ta të rriturit, të më thonë, për 6 edicion e ren, janë mësu ta keni ftesin nga festivali juj. Po, nuk ka qenë shumë e vështirë për shkak se të gjitha grupet artistike që punojnë në kanë e domenin e vetë ose në pjesën e vetë edhe moshat e vegjla edhe moshat e rritura. Neve kemi doshtë, e kemi një sebe pse kemi këthy me për moshat e vegjla, për shkak se qysh në fillim të vitit të arshëm, do të fillim me një projekt të ri, i cili do t'i kushtuat valëve dyshe, është, më në them, e krenari dhe qanë që është festivali i parë i valëve dyshe në Republikën e Kosovës, masak, më në me thonë, mas luftës, është festivali i parë që do t'ju dedikuat valëve dyshe, artistave, dohet ose individual, krimtarist t'yne, jo në ashta ansambleve, po atyner që mund t'a gjenë vetën mes valëve dyshe për t'jo dhonë hapsirë. Do më thonë, ka po e përsoj kërkesa dhe ma njërës për kësiloj festivali edhe qka e kanë dalu për me u zhvillu një festivali t'i? Po, shqeqeni, kërkesat kanë variu të këto, ato këto dhe gjatë për cilës të festivali ma shumë se 20 vite, 21, 22 po bohen që një për cilët të gjitha festivalet me ansamblin, e këm po që valja dyshë është prezente në ansamble dhe në një farforme ka fillu me u zhduk në atë kuptimin e pjesëmoris në festivalis, e valja dyshë e danë 2-3 minuta dhe shumë më dhesë artistike e kanë para po që hajtë të heci me një kongë, dy kongë, një vole, një lojnë populore dhe në 15 minuta program, në shumitin e rosteve, vole e dyshës se ka gjithë vetëm. Edhe në një farforme me vedie ose pa vedie, kemi fillu si edhe si artista, edhe si grupe artistike, edhe si organizator, e kom vrej që po fillojmë duke e ngulfat vole e dyshë, edhe gjatë takimit me shumë profesorët mi që bisedojmë rrëth organizimeve, i këmë thonë që unë kam një ide dhe unë dhe të ashtu i këta për para, janë 6 mujë që kemi përnu në këtë drejtim dhe ja që se fundin e përkrojen nga Ministria Kulturës në tek projektet individuale, ka rezultu që në kanë përkrojnë me një shumë, ju aqë sa duhet, faktikisht asë sa kërë një post projektin, pa aqë sa kanë mendu komisioni. Ne përshqeqojmë të revidojmë projektin të shumë që a mundi me bo, nëse keme me mujt me bo, keme me bo shumë shpet, nëse jo keme kërku prapë më bështetit tjera që festivalje, se fillim tjetë festival i fuqishëm, njërë që t'jemi edhe na një loj shtës për organizatorë tjerë që të organizojnë një event t'ilë. Pra, jemi në rrugën e duhur edhe jemi në procesin e krijimit të këti festivali, që besoj që do tjetë, dhe më tani, përveç, shumë edhe nuk do të ndalët. Nuk do të ndalët. Do i kemi tash dy festivali, The Mastion Folk edhe festivalin dyshe. Festivali valëve dyshe. Po. Synimet mija të përgjithshme ato për festivalin dyshe është
lidhja e 5 hapsirave shqiptare. Kur po them 5 hapsirave shqiptare, kam parasysh që Kosova do ta ketë festivalin e vet. Në Shqipëri Librozhdi ka pas një ku, po tash në kohën e fundit e kam pa që nuk është u zhvillu dhe mendoj që do t'i dhom një shtytje që ata zhvillojnë, do të bëhet festivali 2. Në Republikën e Maqedonisë Verit kemi kontakte dhe prom kemi pas takime me disa përfaqësues që e kanë këtë dëshirë edhe ata me bosht, shteti i tretë. Gjatë vitit kemi pas kontakte edhe me njerëzit nga Lugina Preshevës që e kanë përqafu këtë ide dhe kam ngelur që vetë në pjesën e tek shqiptarët e malësisë të madhe, të malë zitë, të kontaktoj me ta dhe ta shqeqëm, a do të mundime që ky festival të mbahet njerë një vit dhe të ketë 5 netë. 5 netë për se cilën natë. Për se cilën shtetë, për se cilën shtetë. Një natë do të jemi në Kosovë, një natë do të jemi në Shqipëri, një natë do të jemi në malësisë të madhe, një natë do të jemi në Luginë e Preshevës dhe një natë do të jemi në Republikën e Maqedonisë Verit. Artistët do të jenë të njëjtë, po dallimi do të jetë që juridë do të janë të ndryshme dhe publiki do të jetë normal i ndryshëm. Të më vajtë është vendin ku ata janë dhe publiku është njështë një idi shumë e mirë. Aja që më ka shtu dhe ma shumë në falë që është përshkak se viteve të fundit, kolegji ABE ka hapë degën e koreografisë dhe na veç kemi ato generata 3 që është duke ponu me shumë profesor që kam respekt shumë për gjithë profesor, për gjithë artist që e në kyqë. Edhe kam përcjellë shumë provimet ju në performancat valëve trio, valëve dyshe, pantomime, gjitha ato që a i kanë si projekt në vetë dhe kom posë dëshirë që edhe ata ta kërë një qasje për të apru atë materialin vetë për mësme ngella e materialit ju në veç në një prëve. Po tjetë edhe një pjesë e ty në ku ata mund të afrujnë para publikit. Ne kemi nderin shumë disa nga udhëhecit artistik që t'jemi prezent në festivale faktikisht në provimet t'ynëv, po jo dhe publiki i gjonë. Edhe kështë që dhe t'ishtë një farë mundësie shumë e mirë me disë valëve dyshe atynëve originale që vinë nga vetë popli dhe valët dyshe të përpunuara nga njerëzit që veç janë në sferën e koreografisë. Normal edhe që t'i ruajmë faktët dhe vlerat tona komptuare, që t'mos bëhet me kalimin e kohës dhe t'i investojmë në këtë pjesë. Por, do e kemi, zotritaj, që ndërshta dhe një datë veçanë të rëndësishme, apo do t'bëhet kur finalizohet projekti? E keni mendu këtë pjesë? Regulat që kemi aplikun Ministrinë e Kulturës, e thonë që përfundimi duhet jetë në dykon ka mui i gjasht i vitit të arshëm. Mirë po, neve do të shumë se nuk do të alom dhere në mujnë e gjasht atërë. Tashime në fazën e kontaktit të grupeve, në farë kuptimi të individve, njerëzve, tashume kush qka do të nabjen, do të abojmë një farë loj selektimi, që në edicionin e partë të kemë një pasurin pak matë mirë, dhe këtë kjo i bjen që në vitin arshëm, onë bush 25 vjetë karierë time në aktivitetet e kulturore. Vit jubilar. Vit jubilar, nuk kam krymtu asë 10 vjetorin, asë 20 vjetorin, po ka koincidu që viti arshëm 25 edhe ju hajde të bojmë, po mbetet në ambrellën e festivalit. Të valëve dyshe. Pra shumë mirë, do më thanë du të nga presin aktivitetet ndryshme, se të e marë parasysh gjendjen pandemike shumë shpesh, edhe nuk kemi pas vullnet me organizu eventet ndryshme, sepse gjithmoni kemi pas një ekran mbrapa dhe ndryshta disponimi i të praneshve nuk ka qenë në nivelin e dur. Por e du të kthemi në natën e së premtës. Gjithë shka shkojnë regull, mësafirët special, cilë kanë qenë vetëm Shqipëria, ka qenë pjesë marësa, apo ka pas edhe nga vendet e tjera? Këtë vetë, ju kemi dhonë hapsirë më shumë grupeve nga Shqipëria, ka qenë Qendra Kulturore e Thmive Dorës, Qendra Kulturore e Thmive Lushnje, ata kanë qenë për mes ekranit, për shkak se edhe Qendra Kulturore Kurbin kanë qenë për mes ekranit për një arsye, për shkak se për atë dy vite ka ndodhë tërmeti me 26-in, dhe ata pas dy vite ishë në inaugurimin e ndërtisave të reja dhe më thanë me atë keqarë dhe më të modhës ata amëzit që e kanë prit me orë edhe më thënë, Zëti Skender, neve mund të përcjellim materialin vesh përmes ekranit, përshkak se duhet të jemi në inaugurimin e ndërtisave dhe ju thashë me kënaqësinë më të veçanë.
Unë jam shumë i lumtur që me këtë datë, në këtë festival, edhe pse ju nuk keni me neve, që na kemi pas dëshim shumë i pas, po të paktën ato familje që 2 vjet kanë mbetë pas tre, sot po vendosin e objekte të reja dhe besoj që pas një projekt në Thomonës me ta i shtongur, kështu sa bukurisht rregullu, se na kujtojmë Thomonën në çfarë gjendje ka qenë edhe para tërmetit, edhe pas tërmetit, edhe tash, u gëzova pa mos, që ata patën mundësin me edhe një kontribut, dhe na i patë mundësit me i pa edhe juria për mes ekranit tonë. Po, ka është të mbajtur në lokacionin e njëjt, apo keni ndryshu vend? E kemi mbajtur në shtëpinë e kulturës, në Kishnicë, përshkak se dihet me vendim qeverisë janë dalune aktivitetet kulturore, me mbajtë, po shtëpia kulturës është në pjesë e komunës e Graçanicës, edhe vendimi i qeverisë 041 thotë që të gjitha aktivitetet kulturore në nivel të ministrisë ose në nivel lokal që janë si rjetë e tyre mund ma duke e përdor 50% e kapacitetive dhe na kemi shku konfirma aty në e di që shumë nga publiki ju ka ngell hatër që s'kan mujtë me e për cilë po këtu e në kushtet tona, nësë kemi pas qara pa i fut disa nga. Po në fakt, shikusit edhe publiku që e kanë shumë qef këngën edhe valën burimore Shqipe, do të mund të apërcjelen përmes ekranit DTV-s, disa sekuenca nga festivalit i premë të skaluar që ka qenë, kështu që ndështëta do e kena ti din se që shka kalu festivali, po vetë përmes fotografive, rjetëve sociale që tashme më pjesë e përdiqëmëris tonë. Unë e du mi falëndru sinqesht, për shkak se për 7 edicione DTV për cilë aktivitetit tona. Në një farë kuptimi është e vetë mja dritare që plasuhën aktivitetit tona. Ne kemi posë edhe intervistat të shkurta, emisionet me nxesin, televizionet tjera, po jo që e ka nërdh me e për cilë ose me e për kra. Në 2019 neve kemi realizu festivalin në Sheshën Zaher Paeziti, që ka qenë një festival shumë rëndësi për neve që kemi kalun në Prishtinë me e bo. 2020 ishte vetë pandemija dhe na o dashtë me majtë mirë virtuale, po patëm shumë grupe, interesime shumë të mëdhoja nga shtetet e gjithë Evropës. Për shamëll kemi posë Finlandën, po në kujto të ashtë Bulgaria, Rumania, Greqia, ka posë Malizi, ka posë Azerbejgjani, edhe shumë shtetet tjera që video materialit për Italijës diaspora, kanë përcjell materialit të tyre dhe ka qenë një gorë shumë e fuqishme. Ka pas problem begi shumë për juria për t'i ndorë qmimet në vitin e kalun, përshkak se ka qenë materialet të njëshurat mire, të fëqishme, nga njerë thash, kur nuk kemi mjetet e bolshme që gjitha këto shtetet e imim nga ofër të shepubliki, jo vetëm për mes rritëve, ekranë. Por, në fakt, kur the që ka pas shumë përkraj dhe nga vendet e ndryshme të Europës, një festival që ka marë rjedhën e vetë, në fakt, edhe tashmë të gjithë e njojnë këtë festival. Do me ndoni që ndrushta, nëse kalon pandemija, edicionin ashëm ta keni pikrishtë në këtë formë? Pikrishtë i bëni bashkë të gjitha shtetet, edhe kur po flasim për punën e vështirë të juris, në fakt është këgja problematike kjo pjesë. Mu më do të ta thonë pushrive që e keni zëtësin e modhe për t'i zbëllur edhe projektet të cilat në një formë është një ku pak ma hershme me i publiku. Okej, po e lojmë. Kodic, është një projekt që vjen projekt shumë i fuqishëm, të cilin... Projekt mas projekti, do me thonë. Të cilin është pak heret me publiku, po pithëm që dhe t'jeni të pare që dhe t'a publikujmë. Më një staf pak ma gjonë, është një projekt i cili pikërisht e kohë synimin e këty në shteteve, deri në Kanadën e largërt ose Australinë, jënë faza e parë e kontakteve, ato dhe të vinë në vitin e ashëm. Po i zbuloj. Jashtë këty në dy festivaleve që veç tash i kemi fëtën. E kemi një projekt të tretë, i cili e ka është në proces, në fillin procesit, por që do e zbulojmë tutje. Kështu që më të falenderoj që pak detaje na kënë danë nga kjo pjesë, edhe pse veç e përmende këtë projektin e dy që është veç për valë dyshe, por pytjet lindën tila edhe e zbulojmë këtë pjesën tjetër. Kur jemi të kë festivali, do më tonë, pjesa juris, kush ishte juri edhe ka qenë, do shta juria e përveçme, apo e keni bëndë një ndrem? Jo, si vjetë, me jurin e kemi bëni farë eksperimenti. Eksperiment? Eksperiment. Kom dasht me e bëni
eksperiment në të kuptimin asojna që neve kemi shumë njerëzë që... Mi zëru diapazoni, po, fakt, po, ne kemi shumë njerëzë që tash janë në vitin e tretë dega e koreografisë kolegjit ABE. Po. Dhe dëshira jem ka qenë, sa ata kanë qenë valtarë. Ata që shkojnë me studiu koreografin, nuk mund me shku për një lamijës tjetër, për post pa qenë të thirën e pjesës e kësaj, ose qenë e valtarë. Dhe ata i këmë përcjell me vite, si të vogël që shkanë qenë, edhe i në rritë dhe kanë performu shkelqyshëm edhe ka pas të raste kur s'kanë qenë të knoqen me jurinë, jo këto na i bënen me hile, jo këto s'ke mirë, këto kem na mire, këto edhe këta fillun rukëtimin e vetë. I kanë vrejta ato në faktë. I kanë vrejta këto edhe fillun rukëtimin e vetë dhe thash hajtë se një ditë për e ditë dhe dhe të vinë edhe jo të ullë në bonkën e jurisë. Mu më ka orë pak keqë se ka pas disa profesora që kanë përfëndu në koreografinë dhe kanë pru grupët artistike të veta, po ju thash që sonë të kemë dy provime. Provimin atyre që kanë orë me garu dhe provimin atyre që kanë orë me vlerësu. Besoni... Si të dukë, në fakt, edhe nga aspekti ju si drejtor i festivalit, po edhe nga aspekti ju risë re tashmë të cilët kanë qenë pjesë e festivalit, ju keni pas shkëmbim, komunikim, ishte ka qenë letë me vlerësu, ashtu si që kanë qenë edhe valtarë, ndoshta dhe i kanë marë ato kritikat edhe tjerë, pjesë tjera? Ta them drejten, jo mundu me ja u letësu, edhe kom po që ja u kësha pas vështërsu pak qështjen, përshkak se jenë mësu që juria klasike del ansambli në skenë, e shëqëm dhe në fund, ja që esëm një notë, del tjetëri edhe në fund. Si vetë kam posë të 4 antarë të jurijës që kanë qenë rezident, me gjithë mu që kam qenë në backstage, si shprejheri, për ti përkro dhe për ti ndimu, që ka qenë mundot që ka një fush që ata nuk e njujnë bashkë sa kësa dështë me njujnë. Edhe kur jeni njujnë një 24 vite karierë, një 24 vite. Kanë pos formularët e vlerësimit dhe formularën e konsumimit të pikve, se e nga trova kërkoj folje. Ata kanë pos në 5 kategorisë cilë në ansambël me e vlerësu. Pra, kjo është skrijuar nga ju? Po. Një metode e rejbja? Metode e rejbja. Prej nishit dhe rinë 10, kanë pos për shumëll të volet, ansambël nëse ka është në gjithë në skenë, cilë dhe qëftë ansambël, ata kanë pos me adhon një notë, prej nishit dhe rinë 10. Po që ka qenë aja më rëndësi, që atë notë që ja kanë dhonë, ati ansambëlit nuk kanë mujtë me përdur për ansambëlit tjera. Aha, okej, do më thonë nëse një ansambëlit është glerësu me notën 10, po e zonë? 10, mo e ka konsumu. Edhe e ka pos tjetërin letër, që ato është dasht me rëmullaksu që e ka konsumu 10. Edhe tash 10 në kategorinë e valëve s'ka pos mundësimi e dhonë tjetër kuj, lërat popullore, kostumet, muzika, dhe interpretimi, gjinshmeria në skemë, dhe më thonë, sa kanë mujtë me dhonë emocion, sa kanë qenë të hopër, të mbyllur, qëfar skene kanë zhvillu, qëfar levizje, dhe më thonë, variacionit të ndryshme, dhe ato kanë pos me notu me pikë. Besoni që ata s'kanë ditë në fund kush është fitusi. Nuk e kanë ditë kush është fitusi, përshkak se kanë kompletu të 4-tit për një ansambël, ju është marvë. Êshtë në logarit. Po, jenë marë letrat se cilët për para, jenë dërgun tjetër në zyrat e ku kam punuhun, jenë mbledhë notat e tynë edhe është vendosë për mi numri i notave. Dhe qysh kanë përfundimi i grupeve, asistentet përgjeqet që kanë qenë, i kanë mbledhë dhe kur është përfundu komplet pika e fundit e ansamblit fundit, unë i këmë dërgun edhe i këmë të thonë që ju me pikë të juaja, keni zgjedhë ansamblin Albanapolis nga Fushkruja, i qëli dhe ta merë kupën e festivalit. Pra, ka qenë, momenti i ndarjes të shmimit ka qenë, si nga ana juris, ashtë dhe nga ana e shoqërive kulturore, ka qenë hera parë që pëndëgjohet kjo pjesë. Dhe më thonë, e kam, për hirtë pare, e kam marrë vërsh? Vlerësimin në Republikën e Kosovës ka qenë. Dishka tila ka posë edhe në shtetet tjera, po... Të na s'ka posë? Të na ju s'ka posë. Kjo e tilë që për t'i konsumu pikt dhe për t'i vendosë dhe për qenë shumë, kjo, aden kjo e për një farloj mesajji dhe në bibozën e njërive të antarëve të jurisë, sa kanë njëri për grupin ose për zonën që vjenë në festival. Ata kanë posë me, për shumë, Tamar kanë posë me studio dhe kostumin, edhe levizjet, edhe valën, edhe lojnën popullore. Zdo ansambël që nuk e ka pas njën nga këto pika, është penalizu. Ta themi,
njëri nga grupet nga Shqipënia, mos ta përmendni, s'ka pas lojë për popullore dhe ato potencialisht nga 1 deri në 10 e ka humbur njënën prej pikëve që ka shumë më penalizuar tani në ranglistën. Kur ka përfunduar komplet festivali, faktikisht kur ka përfunduar performancën ansambli i fundit, unë i kam treguar antarëve të juristë që kjo, sipas gjestimit të juaj, kjo është fituesi. Tani, ata kanë pasur edhe një punë gati 1 orë, derisa kanë nxjerrë fituesit tjerë, është dashur me i kalkulu notat te vallët popullore, te lojnat, te kostumet për midadhe, na është dashur tani me dorkën e festivalit, siç e sigurisht është edhe në material, e kemi bërë publike, s'kemi mujt me i bërë publike para... Për shkak të kohës, në është. Për shkak të kohës, se festivali ka qenë një notë, me i pasë 5 grupe, të mund me arritë me bërë, se jenë ato pjesë të hyrë se... Sa grupe kanë qenë? Kanë qenë 9 grupe, pjesë marëse, të festivalit, ka qenë 2 sala të baletit, sala Pasion, edhe sala B, që kanë qenë ishë kolegë dhe antare tona, edhe ka qenë ansambli jonë që i ka posë 4 pika tash. I bje rrjedhimisht që dykon 12 ansambli kanë performu. Nëse e marim... Në totalisht. Në total, si kohë që ata kanë hargju së cila grupë. Minutaja ka qenë e caktume për gjitha shoqëritë kulturore? Jo ma shumë se 10 minuta. Jo ma shumë se 10 minuta. Jo ma shumë se 10 minuta. Këse rodhen nuk jem do shumë i kënoqën në kuptimin... që ansamblit kanë fokusu nga vallet. Nuk kemi pas shumë lojna popullore. Diçka që ka unë po insistoj, edhe që e kam vu theksin e veçant, i kam përshvirt lojrat popullore dhe vallet dyshe. Këtu pisho që gradualisht po fillojnë duke u zhdukur. Edhe them që festivalet tona do t'a kenë një kujdes, unë e përgëzoj tash edhe festivalin Hasi janë, drejtorin Aziz Hoda që me sa kujtojnë veç ka fitu statusin e një festivalit për rrujtjen e trashëgimisë kulturore dhe në veçantin lojrave popullore dhe uroj që Ministria Kulturës krahas neve që na përkrah të mbështes fuqishëm edhe ata, në njërë që mos të hupim se na kemi hup lautën. Është të vërtet? Pa për kujdesje tonë. Nëse nuk përkujdesmi njerëzit aktual, qofshin të ngritër në njërën të intelektualin, qofshin edhe ju shumë ngritër, nëse nuk përkujdesin atërë, na do t'i hukum shumë gjona. Edhe shumë gjona tjera, në fakt. Por, nëse flasim për valle dhe këngë të ndryshme, ju keni shumë vite e karierë në këtë aspekt. Sa është e drejtë, në fakt, ose sa duhet që një shoqëri kulturore artistike me një valle të marë pjesë në shumë festivalin? A duhet kriju në valet të rja, a duhet ndoshta ti rikëthejmë disa valet që i kemi në zbeje dhe të konkurojmë me valet të rja në festivalet? A dhe në qëshë puna sistematike ansambleve është e obligushme që të kriju në gjona të rja. Po në fakt, ajo që i pranon festivalet atë shoqëri kulturore, në fakt aty është... Tregu i ansambleve është festivalet. Tani... tregu duhet të fuqizohet pak, të vënojnë një kriterë që mështë mundën kalojnë. Për shumë, ka një koreograf që ka punu 5-6 ansamble. Êshtë të vërtet. Edhe tash, po mendoj që shumë shpet kanë me u regullu këto gjona, kanë me u kanalizu, për shkak se dhe të kemi shumë shpet gjeneratën e partë të koreografi që dhe dalin të diplimur prej kolegjit AB, që dhe të kenë, ma në fund dhe të kenë, dhe t'jen të licencun, edhe psa ata njerëzë që studion një gjithë mirë, jenë gjithë pëntur të mirë, jenë të fëqishëm, ju ka mungu si dokument, onë besoj që ata dhe t'a bini një frim të re, dhe... Gjithë mund duke rujtë blerat kontore, më fakt. Gjithëherë. Edhe dhe t'ke t'unë mende që këtu jo faj, po dhe t'ke t'ke kujdes pak edhe Ministria Kulturës, që të në marë neve si organizator në një takim përgjithshëm dhe ta kemi atë kriterin bas të i vendosëm në mënyrë që nëse dojmë me i reaktivizua ansamblet, me përnu gjona të reja, ose me i sil ato që ka jenë zhdukje si për, vetëm festivali e bërë këto.
veç festivalit. Vetëm të thënë kjo pjesë, po vajtohesh që duhet me gjithë gjana të reja gjithmonë duke i rujt vlerat tona kombëtare, sepse në fakt ne kemi një pasuri shumë të madhe sa i përket këngëve, valleve. Deshta me shtu më falë. Për shembull, ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota ka ofër 40 koreografive. 40 koreografive. Nga 40 koreografi që ka ansambli Shota, momentalisht, për shembull, nëse ti shkon me ndjek në një premierë tynë ose në një koncert, ti mund me ndjek afërsisht 10 vitet e fundit, mund me ndjek 7, 8, deri në 2, ajde po themi 12 koreografi. Dhe tani, kemi edhe 30 koreografi tjera që rrinë pezo, që rrinë të mbuluara në sirtarin ansambli. E që ma vonë edhe harrohen. Edhe që mund të harrohen. Sepse ndrohen antarë të shoqive kulturore. Ndrohen antarë, po. Vinë antarë të ri që janë, fillojnë nga fëmijët edhe mandej nuk i din që janë. Unë këtu mendoj që ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota duhet ta bëjë një projekt të ri, që të ftojë të gjithë koreografët dhe ata që janë të licencuar edhe ata që janë autodidakt, që t'i jepet materiali nevojshëm, që ato valle që ata nuk i plasojnë më, për shkak se kanë valle të reja që vinë edhe angazhojnë koreograf të ri, për të mos u zhdukur ato, për të mos mbulu pluni, do t'i sillin përmes shoqënive kulturore artistike, ose një pjesë tyre, pse ju edhe në për shkolla fillore, dhe në shkolla të mesme. Në pas një orë të veçanta, se të gjitha shkollat për ditë, të pak të më për ditë në shkollas, ka një program artistik, edhe në i vrej, Po, edhe për 28 nëntor, për festa kombëtare, gjithmonë duhet kemi në fakt programet ndryshme artistike. Kur jemi tek 28 nëntori, është dje, në fakt sot jemi zgjuar gjithë si të lodhur. Nuk e di nëse ju keni qenë aktiv ose me grupin e juaj ose dikund, apo e keni përfshirë edhe 28 nëntori në Damastion Folk. Na me datën 27 kemi qenë në festivalin e fëmijëve Elbiri Prishtinës, që është mbajt në Prishtinë. Kanë pas mundësinë edhe grupet që kanë qenë tona dhe disa grupet tjera, kemi pas një sukses të jashtëzakonshëm. Ka qenë mirë gjithçka. Po, për shkak se na në fund jemi dekoruar me kupën e festivalit, kemi marrë çmimin e parë, unë realisht nuk e kam prit në kuptimin e asaj pak edhe lodhja dhe çështjet e festivalit dhe na shkum me e garu ashtu që garojmë gjithëherë. A më pak gjithmonë shpërbleni me nga një çmim. Po, është kupa e tre që e morëm në festival. Mbrana një periudhe shumë të shkurtër. Mbrana 12 muajve kemi marrë 3 kupa të festivalit. Kemi marrë kupën e festivalit në lojrat popullore në Shkodër, kemi marrë në fest lojrat në dorës kupën e festivalit, edhe në Elbirin e Prishtinës, po flasë për çmimet superiore. Se në disa festivalit kanë kupën e festivalit dhe kanë vendin e parë, vendin e dytë. Këto vendin e parë, vendin e dytë e këto tash një në ba pjesë rutinë, pjesë marive tona. Dhe pasi përfundon festivalit, të thash këtë grupi që ju tash nga sa dhe tutje, dhe të kalën një nivel tjetër. Dhe është grupi tjetër që sa po e po ta një drejk me ta që kanë performuar në festivalin Damastian, janë 38.000 vojza edhe djemë të bukur nga mosha 7 dhe mosha 12. Unë u knoqa për ta për një orë e gjysë, të cilët drekum bashkë dhe kërkesa vetë me ty në vishë, kur kena me fillu provat? Kur keni me fillu provat? Po, kur kena me fillu provat? Ta shëtëm për të përstuj, kur keni me fillu, për shkak pandemisë, bëse që i keni ndajlë? Në mënyrë gradale po punojmë sistematike, me numër pak ma të vogël duke i reduktu edhe sala është pak ma e madhe. Qëfar përgjigje ju dhe atyre djamëve dhe bajzave të reja? Ju thash shumë shpejt, shumë shpejt. Në fakt se si natyri e shumë pozitive edhe nuk është që presim për ju vëndo një ndusha përgjigje negative ose diçka, gjithmonë gjenë pozitivitet në nxarje të ndryshme. Jo, po vetë jeta jam është e lidhëm me ta. Se herë që unë fut në prova dhe lau, ta kemi ta nëra, për shumë nëra 16, ata janë dikon 15 minuta para orës 16 para mejë, dhe në e kam pak problem një 5 minuta me hopë diren, se do të me i përqafu gjithë, do të gjithë me i përqafu, dhe ka qenë për koincidencë, nuk përdu me përmen njën prej valtoreve që tash është veç me rrjetat e veta, më po duke u ngritë shkollëve dhe të palotit kulturës, edhe aje është parkiru me veturën e vetë. Gjithë mi ova fruni, përshëndita, gjithë i përqafa, e qela derën, edhe hini mrena
të qaj, thash, ha, qa, po, tha, më kujtu veta që shumë do më të përqa futi në qëtë kohë, kur kam që. E unë tash ku fillu pak më uni, pak më... Kjo është aje pjesa që i afron njës të shumë, faktë edhe ata me vullnet vinë edhe bojnë ushtrime, faktë edhe kam vullnet me morë qmime të mdoja, është të që ju shpërbleheni në gjdo festival. Por, kësa jere ta që ka qenë ndryshime edhe kjo pjesa që fëmijet të kanë marë pjesë në të mastion folk 2021 edicioni i shtot. Si kam prit fëmit? A e kanë mendu që do t'jenë pikrish në këtë festival, ke pas jo anë dështa edhe nga prinderit, sepse shumë shpesh i kemi pa që veshtriturit marim pjesë në festivalet. Qështë ka qenë ajo pritshmëria atyre? Me thonë drejt, kër ja kumë tu lojmen, janë një avë para se me mojtë festivali, ata ka nërë dhe njën i pëtynë më tha, na po mojnë apruva, po a këna me shku në festival, se do të barë në festival. Këta është një avlonë si befasi? Po, si befasi, edhe, po aj e kuptoj këtë qështjën e lujës të unë, se moj shumë prova gjdo detë. Ishëm duke kriju një program 3, tha mu pëm duke që na këna me shku, dikon se është intensiteti i provave shumë i fëqishëm, po ushtrojmë 2-3 orë, po ushtrojmë gjdo detë, po keni fillu shumë me ardhe dhe grupa e parë, me 2 vojza dhe 2 djemë tjerë, po në shumë në grupet të ndara, për me i fëqishdu pak ma shumë dhe me ingrit kapacitetet për me bo hopin e festivalit. Dhe ata e një 38, jo ma shumë, është interesant, na i kem 750 banor ato, edhe në 2 grupet sa i kam më në Valtar, janë të kun 65 janë thmi goti, afërsisht 10% e qytetarve janë të kyqen. E shka është maja mira këtë sojna që shumica e Valtarve e kanë pas babën edhe nonën, në nësambëll të na. A, të mdo vazhdimësi e generatës? Vazhdimësi, po. Bile e thashtë edhe në hopin e festivalit që si vjetë nuk e kom pasë problem që shkanë më dukë valtar, që shkanë më vesh, a du të rrinë mirë plisi, brezi, tirqit. Thashtë se kom pasë të loqë përshka këse thëmija e atyne që kam pasë marë kanë qenë valtar, unë e kom di që ata i vishin mirë. Ekspertat. Jem eksperta. Edhe dolen bukër, unë befasun, unë emocionun shumë, kënë shumë precis në ato që e kemi kry. A ke pas problem menagjimin e emocionën fakt tyre fëmive? Me thonë drejt, që kjo ka qenë pika më e rëndë që e kom postë në festival. Që që ja dole? Përshkak se Dea Goshi është njona nga solistet që është vojza e këngëtarit Bekim Goshi, është shumë, shumë vojzë e mirë dhe mori me veti me këngën e Lishaqirit u dhe të mija. Më beson që patem lonë si paracitit e para, t'jenë pikat të tona dhe del moderatoria për të hopë festivalin në medal. E këmë posë këtë gjë problem, mu koncentru që ka këmë thonë. E pa isha në sytë cojna, aja qa që fëqishëm edhe bukër e kënoj, ke? So që në një farë kuptimi nuk i lonë shumë për shtypje, so njerëzin të e për cilë. Nuk ish kur farë emocioni frige. Po ishë fut në kongën ashtu si që i ka hije një kongëtore, një artisti, edhe i thash deak, edhe një kongë e kënu, po si të thëtë babi një ditë gjitha kongë. Edhe hishë nuk ishe, edhe i premtova disë, dhe këto bëdo me bo publike, i thash që dea, nëse ti vazhdo në kështu fuqishëm, mas 10 vite ta e fjallin që ti dhe ti eshë drejtoreshe festivalit. Së unë i du këta njerëzit që janë kom gullës që... Pra, ki qatë me ndokë suksesin. Po... Kjo është shumë e mirë fakt, se shumë shpesh njerëzit nuk kanë qatë me ndokë suksesin, edhe ato që arrim vetë, ka qatë me majtë njëtën edhe mësë me ndokë me tjerë. Jo, unë e kom një tjetër vizion. Publikisht i ke thonë? Ja, unë i këmë thonë publikisht dhe këto pi thëmë që para kësoj kamerës, dhe nëse ti do t'jesh aja që ke qenë në dote 26-12-2021, unë ty të garantoj që pas 10 vite do t'jesh drejtoresh e festivalit Damastien Falk. Këto mone si gjerim. Dhe a hajde të na nëse nuk të banë. Unë besi që nëse do të mirë me vesh shpet me Bekimin, do t'a keni edhe jënë studio si një talent e mirë. Mun ka befasu kër e kom po rritët sociale, shumica prendve e vendosin ka një kom po. Gjithat kuraje, gjithat guzim me dollë në festival. Shpyrë për artiste. Edhe hiq mes me pos asë një teloshe. Aja kënoj shumë bukër, e mu më boni të loshe se unë e vota problem, tani mu... Qiti prej lojët. Më qiti prej lojët se unë murë me veti dhe... A i gjithë e fjallë për ndaj kur dollën, në skemë? Po, unë e kom problem dheri sot gjithë në skemë. Mandej?
mora thell një frikë. Ata 3 sekundat që në pakt morin me veti, edhe më dash shpet tani me ftu, edhe e mora vetën kër e mora dhe dejen. Kërë po ta nga dejen, tani edhe ma këthej bërësin. Ta ka balancu pjesën e emocioneve. Se shpet umurët edhe konga është e fuqishme, interpretimi ke i mirë, publiki e priti shumë mirë, edhe unë, këto ishën tri tema që mu më rokën shpet ta zemë morën me vetë edhe... Mirë, kërë e ndojnë emocionet me tjerët, në fakt, ja beson edhe njën i tjetërit, edhe kërë nuk është në atë formën e duhur, e beson për shambull arsyen se pse nuk ka shku diçka mirë. Po më rëndësi që kë edicion i 7 ka shku shumë mirë, në fakt. Po, ashtu kam feedbackin për. Unë jam njerë nga ata tipa që sukseset nuk i mboj për veti, i ndoj me të tjerët. Nëse unë në shoj që, se njerëzit duhet t'jenë pak ma racional, nëse në shoj që ka dhonë kontributin e vetë sa do të në dhonë dhe ti ndërku e gjenë një njëri i cilje mund me dhonë ma shumë se ti. Ka energji ma shumë se ti. Tash, tërsia është ma e madhe se shumë ma e pjesve. Ka thonë njëri nga akademikët, zotin e Gjadoci, ka thonë se tërsia është ma e madhe se sësa shumë ma e pjesve. Për mu është ma e madhe festivali Damastian, fëllë se sa drejtori që këmë në dheqë. Se drejtori mund t'ik në ditë. Mund t'ik edhe nga kjo burë. Ma keni kriju historime, da ma së tjemë folë, kemi në edicionin e 7, edhe 3 vite e kemi vitin jubilar, që mësej që dhe tjetë në nivelin e durë, ashtu si që ka fillu. Ka qenë ma heret në 7, 2-3 ditora, apo gjithë mund ka qenë një ditor? Përshka këtë kapacitetetve dvogla, do më thonë edhe të palotit kulturës atje në Kishnice, edhe ju mjetët bolshme, na kemi provu me bo gjithërë një notë. Kanë qenë edhe diso projekte që... Ka pas tentativa tjetë më shumë, apo do t'jemi në rrugën e duhur që tjetë 2-3 nesë? Shumë tentativa tona janë që ta bojmë një tri shëtë festivalit, një tri... Dhe më thonë rotacioni, Bjan, shkash edhe në vendet tjera? Po. Festival Ljevezës? Po. Si kur tjetë ndështë edhe ato teatri që shkonë në përqytetë tjera me lujtë shfaqen. Ajo është, me thonë, synimet përfëndimtore të në ngritja e festivalit nivel sa më të lartë. Po mi të regonë synimet, po do të më të pitë. Po, tash, jënë disa plane që jënë të bonë me disa kolegë tjera. Për shamë, festivalit Damastian është i kryun pikrish prej ansamblit minatori, që dhe që onë dhe i kam disa shokë rëthmeja që përnin me generatat ndryshme që nuk e kam të lash për me folë, për shamë. Ta zonë festivalin e voleve dyshev, jam vetë iniciator, normal, me bashkëpunëtor tjerë, me konsulent, me profesorët koreografis. Aflarje suksesit. Po, mirë po, organizimet në nivele matë larta, në nivele të tri shteteve, kam qef që atë publikim e bo me atat njerëzit të cilët... Po e bojmë një farloj bashkime dhe na me këto... Po, është ideja, kjo është pikrish, kjo është ideja. Festivalit jetë majgjon, përshkak se... Shqyqa, nëse neve kemi nevoj me... Po, falj ma mirë. Nëse neve kemi nevoj me eftu një grup të zem nga Kanada, edhe dim së është largë. Po. Ato ti së mund me eftu për trenet në Prishtinë. Pra, do të mu bo bashkë që me ndimu njën i kjetërin. Do të mu bo trenet të zemi në Prishtinë, trinet të zemi në Durrës, trinet të zemi në Republikën e Maqedonisë Verit, ku ka Shqiptarë, në nënet. Dhe nëse ti e mo një grup artistik për nën ditë, për nënet këto, ata do të kene edhe logarinë për më thu prej Australisë, prej Kanadës, prej Finlandës, se do të kene një turnejë. Fakt, janë edhe gjatë këto edhe njojnë ma shumë njojnë i tjetërin edhe shojnë fakt që shë funksionon, sepse nëse rritësh edhe je atje, vepran e punon atje, ki shumë pak i tje se që ka funksionon këto. Ja, ba, do të më bo pak edhe vetë njerë me po prej kondit vetë. Na, për shamëllë, në Bulgari dhe në Rumani dhe në Turqi, e kemë si me rezervë me shku ma pak se 3 dit edhe 4 dit. Po, është vërtit. Livëm 6 edhe 7. Na, kemë qep ma shumë me shku. Ma shumë. E ta është paramendo, co afërsi kemi me shtetin e Bulgaris, me Rumanin, me shtetet e rajonit, edhe na lipi me shku 7 dit, kurse aty në... Po. Që kam e thonë, hajde rrini 3 dit për i kanal, dhe sa 3 dit bënë në them. Disat këthilët, më fakt. Po se, dhe nësat vjen vjeti. Po shpërblem, disat e kalon lodhjen, të e mojë parasysh edhe uptimin e gjatë që është. Mirë shumë, a ko diçka që nuk e na folli? Sa e këtë amas të jam falë 2021, nuk e dipse më ka fiksu 2017. 2017. Jumë këtë retro diçka. Bese që e ki nga 17. Sigurisht që kam qenë.
edhe po, ka... Sigurisht që kam qenë në 2017. Komuna Graçanicës në vitin e kaluar ka përfëndu një hapsirë prej 200 metra katror të objektit të Pallatit Kulturës, a cila ka hi në funksion shumë shpet dhe nga ka bo mu një komod si vjetë në këtë festival. Në të njëtën kohë është i përfundu në dhe një projekt e cili ka dykon 450-500 metra katëror, që Pallati i tani shumë që është i vjetri, mendojmë nëse do të kemi përkrojnë nga Ministria Kulturës, në bashkë financim edhe me Komunën e Graçanicës, që ta sjellmi një pallat të ri të kulturës, i cili do të ketë afër 250 vende, dhe do të ketë një mundësi më të madhe për të promovu vlerat kulturore. Do të kemi një hapësirë për galeri, për ekspozita, një skenë të madhe të fuqishme, një dhomë ndriçimi, një dhomë zërimi dhe një dhomë që do të jetë mundësi për artistë të ri, do ta krijojmë një dhomë për incizimin e kongëve dhe valëve të reja, një studio. Pra aty po lindin, në fakt, ku zhvillohen talentët? Po, ato ku është bazë. Të gjitha në një vend? Projekti është ideu, është përfundu, është i vendosur, që themi, në librat e veta, dhe vetëm pritet tash ordhja e kryetarës së ri në Komunën e Graçanicës. Besoj që do të kemi kontakt edhe me Komunën e Prishtinës dhe Ministrinë e Kulturës, të shtyjmë përpara këto gjëra dhe ta bëjmë edhe një pallat të ri, për shkak se ajo ndërtesa është e viteve 50-60, është në pjesë. Kështu që po na pezin ditë mira, sa i përket artit edhe kulturës. Projekti ka shumë të mëdha, ide shumë të mëdha, synime shumë të mëdha, mbetet vetë për krojë realizimi dhe nëse që do t'ja dalë. Uroj shumë, kështu që unë t'falenderoj shumë, ju uroj ndoshta edhe jemi në fund vitit dhe ju uroj një fillim të vitit të mbar, bashkë me shoqërinë kulturore që ju e keni, po edhe me festivalin, t'i qeni për para projektet edhe në fakt t'jeni përsëri në studio që t'bisedojmë për ato që po i mbani sekret për momentin. Faleminderit gjithsesi, neve do t'jemi bashkë me televizionin e ju, me emisionin e ju, gjithçka që do të kena të reja dhe kur do të vendosme që të bëjmë publike këtu, në besoj që do t'jetë televizioni juve i pari, mirë po nuk do t'jenë veçon, do t'jenë edhe kolegë tjirë që do t'a bëjmë të hopër projekte, se kemi shumë projekte mrena për mrena që ati aktivitetet që komendot, ka me qenë një super projekt. Me një farë kuptimi, në qështën e festivalit në vitin 2022, do të zhjohet komplet Prishtina. Komplet Prishtina do të zhjohet. Na duhet, në faktja dhe si krye qytet që është, na duhet që dhe turistët kur të vinë, të dinë ku morjen, tu që ka me pa, që shme me qenë. Ato e në pjesë tani të drejtoratit kulturës, mirë po a kemi si synim që ta levizim këtë lokomotive në madhe që quhet Komune Prishtinës dhe besoj që me shkollat fillore do ta nismi edhe ta një përfundimin të shumë kërë dhe. Ska përfundim më ndëj, vetë sukses e tutje. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Miqtë e mi të dashur, si që patë në studio në pasdites, ishte drejtori festivalit Amansion Folk, e që këtë vit është mbajt edicioni i shtati këti festivali, ne tashmë me njëherë, pas bisedës në studio me zotërin Skëndar Taqi, do të shpojmë të shuajmë pamjet e festivalit, pamjet e asajnate, se si kanë kaluar dhe si është villu komplet.